Hapësirë në intervistës do t'i rikthemi sërish raportit bërë publik një ditë më parë të Guardia di Financas që flet për gjendje në cilën do të Shqipëria sa i përket të kultivimit të kanabisit. Kam kënaqësinë të kem në studio sekretarin e marrëdhënieve publike të Partisë Demokratike Grida Duma. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, mirë se u gje. Mirë se erdhët, faleminderit edhe njëherë. Një raport i bërë publik një ditë më parë, si e priti Partia Demokratike këtë? A ishte i pritshëm për ju një raport i tillë? Po ne kemi vërtetuar në çdo moment se çfarë po ndodh me situatën e kanabisit, drogës, trafikut. Në fakt e kemi bërë pikërisht për t'i treguar shqiptarve dhe me, në rastet veçanta me shumë guxim dhe me shumë, duhet thënë, me shumë risk. Pikërisht momentin kur kryeministri ka mohuar ekzistencën e plantacioneve të tëra me drogë dhe bashkëpunimin e policisë me to, një nga sekretarët e Partisë Demokratike, zoti Saljani, ka shfaqur video, ashtu siç edhe kolegët tuaj, dhe ka treguar qartësi, siç e kemi bërë dhe me deklarata dhe me dëshmi të tjera dhe me shifra statistikore, por edhe me pamjet video, nuk ka munguar nga Partia Demokratike në asnjë moment të treguarit e realitetit kanabisit dhe drogës. Por tashmë nuk është më një çështje e Partisë Demokratike. Nuk është çështja si e pret Partia Demokratike. Partia Demokratike nuk e pret, e paraprin publikun, duke ja thënë këtë informacion dhe duke e ndërgjegjësuar që krimi po shtrihet në kodrat, fushat dhe kudo që dikur mbillej produkt ushqimor, bujqësi apo blegtori, ka lulëzuar vetëm një gjë: kanabis, drog, trafik, krim, sepse është një ligjësi tashmë që po mbol droga dhe kanabis, e sigurisht gjithë rrjeti do të vijojë. Pra, nuk është më një çështje e Partisë Demokratike. Dhe duhet thënë shumë me shumë përgjegjësi, që nuk është më çështje statistikore. 17% thon raportimet e partnerëve italian, në 17% territorit është pes fishuar, ka shkuar në 230 e ca hektar nga 1/5 e kësaj që ka qenë. Pra nuk është monitorimi i gjithë territorit shqiptar të statistikë. Pra vetëm me 17%-it, mendonin 17% është 5 herë më shumë. Se çfarë mund të kemi në zona tjera të cilat nuk kanë qenë e mundur të monitorohen? Mendoni se çfarë situate sot jeton Shqipëria, e cila në fakt është duke u markuar, duke u shënjuar si vendi që prodhon trafikun dhe vendi më i prodhimit trafikut të narkotikëve dhe më pas ju e dini se çfarë prodhojnë paratë zeza. Po, pa diskutim. Në fakt zonja Duma, ju flisni për grupe strukturuara kriminale që merren me këtë aktivitet. Jo, nuk flasim ne, flet realiteti. Mirë, pra, realiteti nuk kupton qartazi që nuk mundet që të jetë një individ i cili me kokën e tij, sepse këtë sapo deklaroi më herët ministri Tahiri që tha i mirë kupton shumë mirë të varfrit të Shqipërisë duke lidhur kultivimin drejt për së drejti me varfrin. Nuk ka fillim dhe nuk ka fund ironia me të cilën e trajtojnë këtë popull. Nuk ka fillim dhe nuk ka fund. Nuk përgjigjen asnjë ditë, janë në vitin e tyre të fundit të pushtetit dhe nuk përgjigjen asnjë ditë për asnjë premtim pambajtur. Është e jashtëzakonshme për masa në të cilën këtë popull duan që t'i vendosin ekranet dhe me shohun e tyre dhe të thonë çudit dhe të merremi me batutat e tyre të çudive dhe jo me rezultatet e tyre të qeverisjes, sepse me rezultatet e tyre të qeverisjes xhepat e shqiptarëve, vuajtja e tyre, frika e tyre, dhuna e tyre, krimi që ato psojnë për ditë në jetat e tyre të përditshme i ka zaptuar. Dhe çfarë bëhet tani? Kemi të ardhur në një moment tjetër, jo qesharak, po është një moment tragjik për shqiptarët. Pse është tragjik? Të thuash që të varfrit mbjellin kanabis dhe mendoni ju dot një individ të varfër i cili do t'i dalë kundër policisë, do të arritë të lidhet me narkotrafikun dhe është aq i varfër, se ndërkohë është duke pranuar që është aq i varfër, këta që thonë që do të hapnim 300.000 vende pune. Këta që diskutojnë për miliona euro që nuk i hodhën në rrugë, po do t'i hidhin në bujqësi. Pse ka mbetur aq i varfër qytetari shqiptar, i cili të arrit tashmë të mbjell kanabis, por realiteti kanabisit nuk është vetëm në fusha dhe në plantacione. Janë hapur faqe Facebooku që bëjnë shakara dhe na japin foto dhe brenda apartamenteve. Po ky nuk do thoni ju çfarë do thot kjo? Është vetëm një shqetësim i mbjelljes së një bime për narkotrafikun apo një bime që ka efektet e drogës? Kjo është shqetësimi? Është efekt zinxhire nëse. Cili është shqetësimi? Shqetësimi sot se ka edhe nga ata që bëjnë përsëri ironi me të ardhmen dhe me fatet e këtij vendi, ku thonë që diku sjell dhe para, ë? Para e cila, nëse keni parë të dhënat e Bankës së Shqipërisë,
Fatkesia më e madhe është që është trefishuar sasia parave që del nga Shqipëria. Ne kemi para të cilat me qindra miliona euro, vetëm vitin 2016 është disa fishuar paraja që del nga Shqipëria. A ka mundësi që paraja e zezë të qëndroj për investime? Sigurisht që nuk ka, se po t'ishte kështu, atëre njerëzit të cilët dhunohen dhe meren me mikrobuza, i lidhen syt, i qojnë në përplantacione, pastaj i lidhen syt dhe i kthejnë prap në shtëpijat e tyre, kishin zgjedhur të punonin një punë normale, të ndershme, se ju e dini që ka një bilanc të vrarish, ka një bilanc studentësh nxënësit, siç ishte rasti në Paskuqan. Hajde shkojmë në shkollat e Tiranës. Unë jam pedagoge, por kam kontakte me mësuesit dhe gjendja është tragjike. Në gjimnazet e Tiranës ju do të shikoni vetëm bishta hashashi të pira nga nxënësit, sepse ky produkt tashmë konsiderohet një produkt nacional, sepse tashmë jemi në një normalitet që themi ç'a prodhon Shqipëria? Kanabis. Për çfarë njihet Shqipëria? Për kanabis. Do të thonë çfarë njihet realisht? Për krimin, për paratë e zeza, për gratë cilat përsëri kur shkojnë ta përpunojnë apo për fëmijë të cilat merren plantacionet dhe punojnë si sklever, se nuk imagjinoni dot ju që të jenë siguruar. Nuk imagjinoni që të jenë të sigurt, se kush janë njerëzit që i marrin punë? Janë banda kriminale. Kush janë njerëzit që i ruajnë të plantacione? Janë banda kriminale. Imagjinoni ju në fshatra që me një aktivitet kriminal të merret një qytetar i thjeshtë dhe një fshatar i thjeshtë? S'ndodh kjo. Pra janë aktivizuar pjesa më kriminale e shoqërisë, e cila çfarë bën tani është dhe punëmarrës. Mirë, po çfarë duhet mendoj familjari shqiptar? Që i riu dhe fëmia dhe fëmijët e tij kur nuk mos gjen punë, le të gjen një punë kanabis, që do thot pas kësaj të lidhen me grupet kriminale, që do thot pas kësaj të ketë mbaruar e ardhmja e tyre se një herë futur në ato rriete nuk të del më fëmia nga aty, që do thot nëse në gjimnaze gjendet tashmë me shumë pak para hashashi për të tymosur, ka mundësi një prind i cili deri në orën 6 apo 7 nuk thehet në shtëpi të kontrollojë se çfarë bëhet tek gjimnazi? Hë? Pra ne jemi kthyer në një vend që njihemi në mes të Evropës, një mark e narkotrafikut dhe rrjeteve kriminale. Kemi dëgjuar në ndonjë moment caktuar që u kap qoftë edhe një grup dhe një bande organizuar, apo të vazhdojnë prapë si Shqipëria në filmin Koncert në vitin 36, që kapin Mjeranin dhe nuk kapin kurrë kokat e krimit dhe bandat e organizuar? Në fakt, ndoshta mund mos e kemi gjuar këtë zonja Duma dhe e parkën këtë vështrimin, si që analizoni ju, sigurisht që janë efekte që bijem dakord në këtë pjesë, por përqasuam shumë edhe publikun, sepse është i dyzuar në dyja kadë politik që njëra e tregon ndryshe realitetin dhe njëra pale tregon ndryshe. Nëse për 17% apo diku të 18% është azjesuar 99% e kanabisit, është kjo një sukses i policisë? Edhe njëherë se raporti i Guardia di Financës tregonte që në të gjithë raportin që ka bërë ka pasur edhe punë dhe sukses në azgjësimin e bimëve narkotike. Po ka pasur punë dhe sukses. Atëherë si ka mundësi që një qeveri apo një ministri i mbjell vetë dhe i shkul vetë këtë për të qartësuar publikun? Po këtë kemi thënë, edhe publiku e di shumë mirë se si veprohet. Sepse dikush e bën një gjë është e vështirë për ta bërë. Këtë duhet të ndajmë. Ashtu siç ndodhi edhe në Dibër, që u azgjësuan 6000 bimë. Para zgjedhjeve u thanë na tregoni një gjethe. Pas zgjedhjeve ndodhi që asgjësuan vetë 6000 bin dhe po të bëni korrelacionin pastaj na del që ka qenë një zonë e cila i ka dalë jo ashtu siç e prisnin rezultat dhe aty kanë goditur. A ka fakte nga kolegët tuaj me video, me zë, me përgjime që tregojnë qartazi që aty ku policia nuk merr 30% shkon dhe bën bastisje? E kuptoni që themeli kësaj çështje nuk është më narkotrafiku në nivel bandash dhe kriminale, është fakti i përfshirjes së policisë shtetit. E kemi treguar edhe, do i kthehem prap sekretarit për aksionin qytetar, ku ai shpjegon qartazi se si makinat e shtrenta, se si qytetarët bashkjetojnë me DNA-n e plot që policia nuk do t'i ngacmoj, se si një sy normal e kupton që këtu ka diçka që shkon, që në mes një fshatit varfër shëtitet me makina shtrenda të cilat ecin në për kodra dhe në për male, si është e mundur që ende sot nuk zbardhet vrasja e një djalin nga Mallakastra që punonte në kodra dhe në male tjera, i cili pas ka pasur konflikt një djalë i ri 20 ca vjeç me një mbi 50 apo 60 vjeçar, pak a shumë një moshë të thyer, që gjithë fshati e di që ai atje ishte një tutor i narkotrafikut dhe këta i kishte sklever plantacioneve, qeveria i ka të gjitha mundësitë për të kapur atë dhe për të parë atë që shikojnë qytetarët për ditë.
Por në qofë se në 17% që nga 5 fishuar, ka nevojt bëjmë regull treshi për të kuptuar se qarë ka ndodhur në gjithë Shqiprin, dhe është e mundur që ne të vazhdojmë sot dhe të themi që jemi në sukses të plot, se kemi pasur dikur 100 banda kriminale, sot kemi 1000, por po kapim 500. A e kuptojmë që jemi në ironi të plot, që statistikave duhet marrë fund një herë mirë politikën shqiptare, por jemi në një ironi tragjike, kur ministri Brendshëm del me gazetar dhe bën selfie me kanabis. E kuptoni se çfarë do thotë? Juve dhe kushdo tjetër që do të mbante, të imagjinoni veten që do mbanit një post qeveritar, që duhet përgjigjeshit për shuarjen e krimit, të shfaqeshit i lumtur në një plantacion kanabisi dhe thoni që është sukses që ju keni shkuar aty. Mediat ndërkombëtare po na citojnë dita ditës dhe të gjithë sektorët, çfarë është turizmi, bujqësia e tjerë e tjerë, janë duke u dëmtuar në imazh dhe Shqipëria po e psoj në imazh, dim shumë mirë që është një vënd që nuk ka ekonomi, që të mbajë në shpatula një imazh kaq shumë të përkejsuar, të lidhur me narkotrafikun, trafikimin i cili pastaj vazhdon, ju e dini shumë mirë, nga trafikimi, sepse ato banda që merren me narkotrafik janë ata që merren me trafikimin e qenieve njerëzore, e me radh, paraja e zezë, e cila ndërkohë që nga njëra anë kryeministri bërtet për pagesën e dritave dhe për mos mundësinë që t'ja kaloj me një lloj lehtësimi 30.000 lekshin, 20.000 lekshin, apo flet që një ditë bukur do të kemi asistenca sociale të rritura që së ndodhen kur në këto 3 vite. As pagat nuk u indeksuan, nga ana tjetër ne dim shumë mirë që kjo Shqipëri po prodhon qindra milion euro, të cilat i kanë në dorë disa individ tutor të narkotrafikut në Shqipëri. Në fakt, si do dilet nga kjo situatë që, me sa duket dhe në analizën që ju bëni, nuk është as pak pozitive? Unë mendoj që jemi në një moment në cilin nuk mjafton vetëm revolta politike, ose ajo që themi publikimi, informacioni, aksioni politik. Jemi në një moment që vetë shqiptarët duhet kuptojnë që kjo nuk është më normalitet. Pambarësisht se janë lodhur veshët duke dëgjuar droga, kanabis, dhe tashmë nuk përbën më lajmë për ta, problemi sot është të kuptojnë qartazi që ky model është, dhe jemi në një vit në cilin 2017 në shqiptarët do zjedhë. Si do që të vi kjo situatë, shqetësimi më i madh është përfshirja e parave kriminale në atë që është shtrembrimi i vullnetit të shqiptarëve në votim. Shqetësimi më i madh në këtë moment nuk është më thjeshtësisht të kuptojmë realitetin në cilin gjendemi, të mos marim pjesë, të shtëruajmë fëmijët në shkolla, të shqetësohemi dhe të marim më shumë informacion, apo të dim ku po punojnë të rinë tanë, dhe themi që në qofë se nuk më prek mua pasportës time nuk është problemi im, sepse është e pa mundur që mos në preki të gjithë në këtë përmas në cilën është sot problemi. Propozitën bje barra më e madhe për të përndaluar. Qka do të që opozita është duke e mbajtur këtë epicender, këtë fokus, këtë informim, këtë deklarim, këtë denoncim, këtë vërtetim të asaj që po ndodhë në teren, është duke për absolutisht çdo gjë që e ka të mundur për të informuar opinionin ndërkombëtar, kancelaritë e botës, për këtë shqetësim, sepse tashmë jemi një vend që ne duhet hapim negociatat për të marrë statusin kandidat. Mendoni që deri dikur flisnim për realizim objektivash, për reforma strukturore, nuk dëgjohen më këto fjalë në këtë vend. Nuk dëgjohet më se cilat janë reformat strukturore që duhet bëjë Shqipëria, e vetmja gjë që dëgjohet në këtë vend sot është kanabis, drogë, banda kriminale, dhe a do të mundemi një ditë që të dalim dhe të nxjerrim hundën nga kjo mbytje që ka ndodhur dhe sflitet për gjë tjetër. Dhe sigurisht që na takon gjithve, na takon si parti politike që do bëjmë pjesën tonë, pa diskutim, por nga ana tjetër edhe shoqërisë shqiptare që s'duhet ta kaloj këtë si një problem të portës vet, po duhet ta kuptoj, minimalisht ta kuptoj që është në lojë e ardhmja shumë e afërt e fëmijëve dhe gjithëve ne. Për ta përmbyllur çështjen e drogës në vend, duke se ndërkombëtarët janë deri diku të tërhequr, nuk para se kemi dëgjuar për situata të tilla. Unë mendoj që nga që edhe opozita e ka bërë pjesën e vetë për të folur dhe për të mos ndalur të flasë për rrezikun e narkotrafikut dhe mbjelljes me drogë, pjesa e ndërkombëtarëve nuk është arritur të dëgjohet mjaftueshëm. Por nëse ne flasim që prestigjioza The Economist, që Huffington Post, që media të rëndësishme ndërkombëtare po flasin për këtë çështje, po që në fund fare Guardia di Financia po na jep këtë statistikë
të cilën ne e përdorim si një burim shumë të besueshëm, se kemi statistika dhe informacione dhe dëshmitë tona. Pra nuk kemi këtu një mungesë të faktorit ndërkombëtar, po duhet ta kuptojmë si në shumë elemente të tjerë dhe kjo është një çështje e cila na takon ne ta zgjidhim, ne të marrim një qëndrim, ne ta ndëshkojmë se nuk mund të vinë dhe s'do të vinë ndonjëherë zgjidhjet nga jashtë. Postojmë pak bisedën në një tjetër çështje. Sot zyrtarisht ka hyrë në fuqi edhe miratimi i ligjit vettingu që do të kalojë në njësi të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët për të pastruar deri diku figurën e tyre. Si e shikoni këtë ditë sotme? Tashmë shqiptarët janë ditur me qëndrimin ton, me faktin që e kemi çuar ligjin kushtetuese. Absolutisht ishte e qartë pas votimit të reformës në tërsi, cili ishte qëndrimi i Partisë Demokratike, megjithëse u manipulua shumë opinioni publik për ta çuar atë fokusin e asaj që po ndodhte tek PD-ja që e do apo nuk e do, ishte një sukses i madh dhe suksesi i madh i reformës në drejtësi është vazhdimësia për të siguruar që ky ligj i rëndësishëm që është vettingu të ndodh brenda atyre 3-4 kritereve që Komisioni i Venecias i ka vënë në dy pika të qarta: mos kapjen nga politika dhe mos shfrytëzimin politikisht të vettingut për në emër të politikës ndaj gjyqësorit. Në qoftë se gjithë reforma në drejtësi kërkon dy kolona kryesore, që është pavarësia e gjyqësorit nga politika dhe pavarësia e gjyqësorit nga aferat korruptive, atëherë të dyja janë të ndërlidhura. Në qoftë se do të kemi përsëri një seleksionim politik siç parashikon që funksionar apo drejtor të kësaj qeverisje të marrin në shqyrtim sot gjyqtarët dhe të tensionojnë dhe të ofrojnë presion. Një nga pikat e Komisionit të Venecias është që ligji i vettingut duhet të kaloj shumë shpejt, duhet të jap mundësinë që mos ndërhyjnë dhe mos jetë absolutisht kërcënues për gjyqtarët. Sot atmosfera e ligjit vettingut është kërcënuar totalisht. Sot dhënia drejtësi ka mbetur peng në një farë mënyre në ambientet dhe në atmosferën e trupave gjykuese, sepse ata e dinë që të gjithë që mund dhe ka shumë mundësi të filtrohen, të konkurojnë në përballë një trupe politike. Dhe kjo do të thotë që ne reformën drejtësi nuk jemi duke çuar atje ku luftuam ta çojmë. A rrezikon kjo reformë në fakt deri në përmbylljen e saj që të jetë pastaj e papranueshme nga njëri i krah politik, pra sërish kemi debate. Edhe pse bëmi reformë mjaft të strukturuar. Unë mendoj që reforma e drejtësi ka vite që diskutohet, ka ardhur një pikë të rëndësishme dhe do të vazhdojë të diskutohet. Opozita nuk është dhe s'ka për të qenë ndonjëherë e aneksueshme në këtë proces. Në qoftë se nuk mundet të bëj policinë e shtetit dhe të shkoj dhe të djeg plantacionet, apo të ndaloj krimin me forcat policis, një gjë t'jeni sigurt, përsa i përket të gjitha instancave ligjore që kanë të bëjnë me legjitimimin e reformës në drejtësi, opozita nuk është dot e aneksueshme. Për këtë arsye, unë mendoj që kemi të gjitha arsyet, ose shkaqet, për të menduar që, jo, reforma në drejtësi ka për të shkuar, ashtu si që vetë reforma dhe fryma e reformës në drejtësi, e kërkon, ka për të shkuar drejt një ekuilibrimi dhe drejt një ngjarje siç ne kemi dashur gjithmonë që shkojë. A mund quhet aneks largimi nga parlamenti një javë e pak ditëve më parë që u bojkotua kalimi i ligjeve tjera duke dhënë votën pro vetëm për strukturën antikorrupsion? Jo, shikoni, sjelljet në parlament tashmë janë sjellje të cilat duhen lexuar. Sepse ka treguar që Partia Demokratike, zonja Duma, atje ku ka qenë përqendruar ka pasur sukses, sidomos në ligjin e dekriminalizimit, gjithë e dimë që është një atribut i Partisë Demokratike, duhet thonë. E pranuar kjo nga të gjitha palët, edhe largimi nuk i shërben as Partisë Demokratike. Përkundër, nuk shikoni një sjellje që ushtron presion, sepse nuk janë larguar që në momentin e para, apo nuk kanë marrë pjesë deputetët. Pra, janë sjellje të cilat i përgjigjen momentumit në parlament të grupit parlamentar. Dhe kjo është pjesë e presionit vetë, e përqëndrimit vetë. Ju keni parë sjelljen me importin e mbetjeve, ju keni parë sjelljen për rastin konkret, mënyra se si sillet grupi parlamentar është pjesë e një strategjie të përgjithshme, dhe dihet shumë mirë që ajo që është e pa kalueshme duhet presion më i madh dhe ajo fryma jonë e bashkëpunimit paraqitet me njoftimin zyrtar që ne marrim pjesë në të gjitha seancat parlamentare dhe kjo sjellje e lënies në një moment caktuar nuk ka lidhje me qëndrimin dhe pjesëmarrjen në parlament. Ju e kuptoni fare qartë. Është presioni që përdor opozita pikrisht për të thënë atë që ju thatë që kur jemi të përqendruar dhe por ne nuk mund të jemi të kënaqur vetëm me miratimin e ligjit dekriminalizimit. Ju do të shikoni që gjithë fryma e prodhimit të atmosferës së një viti përpara fushatës
do të jetë një çështje e zbatimit. Në qoftë se ligji për dekriminalizimin, që ishte sukses i madh, për cilën ne duhet falenderojmë partnerët amerikan, që i kishin dorën e rëndësishme, po ashtu dhe ata europian, në qoftë se ligji për dekriminalizimin pas 3 vitesh bën që ende në pushtet të qëndrojnë në bashki të rëndësishme njerëz të cilët brenda formularit ligjit janë në kundërshtim me ligjin, atëherë nuk do të thotë që ne mund të kënaqemi me arritje formale dhe opozita do ta tregoj forcën e vet, vendimarrjen e vet që dekriminalizimi të jetë konkret. Në qoftë se nuk është konkret, atëherë nuk do të ishte fare e udhës që ne thonim në këto studio ishte suksesi i opozitës. Opozita do ta kthejë atë në konkretësi, sidomos përpara momentit në cilin shqiptarët minimalisht, shqiptari i ndershëm, shqiptari që nuk do papunësin, nuk do krimin dhe nuk do dhunën dhe frikën, që ka shkuar me idenë që sot fëmijët e tij duhet përfaqësojnë një fëmijë europian, se ne e dim shumë mirë këtë qasje shqiptare pro-perëndimore, dhe sot këta shqiptarë duhet të kenë së paku të drejtën dhe qartësinë që vullneti i tyre në zgjedhje nuk do të shtrembrohet më. Dhe ta mbyllim me një pyetje të fundit, ka pasur një ndjesë në fakt nga ish kryeministri Berisha dhe nga zoti Basha për sa i përket ligjit të mbetjeve. Por në fakt është natyra e vet shqiptarëve në fakt për të qenë skeptik për ato që ka thot politika, duke menduar dhe duke ushqyer me disa kokforcira në gjithë këtë vit e tranzicioni. Si skepticizmi ndaj politikës është fenomen tashmë mbar botror. Sigurisht në Shqipëri edhe kur thot ndoshta gjërat mira. Mund të ketë edhe në Shqipëri arsye edhe më shumë, Kuptoni që për mua nuk ka pasur moment të zhgënjimit nga politika më të keq se sa pas zgjedhjeve 2013-s. Unë nuk kam parë. Nuk jam fare duke qëndruar thjeshtësisht në kahun politik të cilit i përkas. Por në tërsinë e premtimeve unë nuk kam parë ndonjëherë që një popull të jetë gënjur qartazi siç është gënjur me premtimet elektorale 2013-s. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Kështu që nga kjo është ndërtuar një refleks që ne mund të gënjehemi, unë jam fare normal. Që këtë opozita duhet ta kthej totalisht në një besim dhe që nuk është detyrë e vogël, edhe këtë e di. Por që nga ana tjetër, qëndrimi jonë për mbetjet, shikoni, duhet gjithmonë një moment caktuar të ndalojmë tek çfarë. Çfarë u tha? Dhe çfarë u tha është e rëndësishme. U tha jo vetëm një qëndrim mbi ligjin e mbetjeve dje, u tha edhe arsyet që i bashkëngjiten këtij qëndrimi që kanë të bëjnë me direktivat e ndryshme që tashmë ka sjell Bashkimi Evropian për sa i përket ligjit të mbetjeve. Do ndoam unë ju falenderoj, ishte vërtet kënaqësi që ndatë opinionin tonë në studion tonë. Edhe për mua, faleminderit. Faleminderit dhe ju shikues në luar, ndajmë këtu bashkë, mirupafsh.